Fără, zaia, da. Ba da. Da, nu a fost timp, da? Nu, știu, eu, nu. Qytetarët, disa qytetarët lagjës mjetare atje, kanë bërë shumë në shkrimë për mu hjek një betonierk. Ajo betonierka nuk hjeket, edhe pse nuk ka leje, s'ka të drejtë me pas leje. Vendimin e ka, unë e kam thirrë zyre, kam bisedu para 2-3 muajve dhe në nënkryetari dhe kemi kërku, ti mund të vazhdosh edhe një muaj dy, por me ne janar, atë nuk u zë me cena e kompanija. Me vendimin e kryetarit, cili ka marrë një vendim të formës së prerë, që i njëjti ka pas të drejtën e shfrytëzimit deri me 1 janar të vitit 2016. Për shkak të mos respektimit të urdhrit nga ana e organeve kompetente komunale, të njëjtin e kemi mbyllë me datën e lartësekur 24/2/2016 në orën 13:14, ai përveç marrëveshjes gojore që ka pas me kryetarin, që e ka shtynë një shenjë respektit për biznesin e lartësekur, për ndryshe kurrë marrëveshje tjetër nuk ka pasur.